Ore, erdhi Luli. Luli. Luli? Erdhi Lul Basha. Ah. Po si e di që premtimi bërje e jetë. Dhe tha mua sa që në ke ti dy, i thashun. Po bere treti, tha i ke 2000 euro. Direkt sa ky. Je para dhe i thashun, jam shtjell që tani unë thash. Qa duhet ja unë për 2000 euro, lesh ta thënë, ko marri mashkull jo ti. Tha, jo, tha i, kur vi unë pushtet. A, me datë 12. Njelën pa fëmijë, thashun. Kur për ti pushtet ai na ka bi barin e. E mirë më tha mua se qenge gjako i mirë, ti më tha mua t'jap 100.000 lekë tani tha, po the Rame ku i ke shokët. Filloi ky. Ja ja filloi. Rame! Ku i ke shokët Rame? Rame! E, mo mirë. 77 313 Ale Rame! unë më vaktit. Ja 4-5 euro. Po mirë të paktën ja, pas ka dalë një lekë, po. Shikon? 100, 100. I thash unë, ere parat. O, ke drejt, tha, i sa të vete që këte maqina, tha se kam portofolin aty. Me di maqinës, me të gjiruar gomat. I, i, A, i, mos, i, nuk i bën Luli këto gjëra, burra. Mirë, mirë, si Ai na la balekë si balori të Po gjona. me gjej unë goxha hajdar tu, goxha burr. Po për zot. Një na këta, na këta baballar dhe mëdhenj ka ardha, po vetëm ta ta. Erdhi Berisha. Erdhi ai. Po, erdhi doktori? Trupi kështu me ekran erdhi ai. Qa thua? Po, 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 thoshte, po, po, pa dyshim që po. Po qa, bëni një premtim apo? Ja bëni. Ha. Do hap TikTokun, tha. Që të TikTokun e më thanë? Qa është i thash unë rritha kjo se di unë. I thash unë ra rofë që po e hapa se e kupton apo jo. Po ndonjë gjë tjetër? Edhe tha brenda mandatit parë tha, është e sigurt që unë do iki në Amerikë tha. Po, qa thua? Po ju ja ju ja hiskeni. Urdhë? Ju ja hiskeni me këtë valla. Po, ora shyqyri thash që më the këtë, se s'po më zinte gjumë natë. Për zotin atë menoj unë hajdari, thash kur do ikë ai ani. A do të rrugën e doktore, ha i thash se vetëm ja 85 vjeç në atë kohë. Po, është larg Amerika, Po, sa qa- sa orës. 12-13 orë rrugë me avion. Për zotin si dihet. Po mirë, për këtë votoni si e ndat apo se keni ndat? Se Prite, thoni. prite, se na erdhi dhe Rama, ta rrëfejmë me këtë Rama. U, erdhi dhe Rama, po E, s'ma mori mendja. Erdhi Rama, Po, tha, zonë snej. mandatin e katërt tha jemi në Europë. tha. Baba. Po, Merrni ato pensione tha, e ikni ande nga Gjermania të jetoni si mbretër tha. Qysh? tha? Ja tha, vini italian tu tha, han pensionet e Italisë tu tha, se qerat e lirë tha. Po, edhe ju ashtu do bëni kur të futemi ne në Europë, Jo a? ani tha ani pensione Ikni tha, në Shqipërisë. Gjermani, në Po. Hamburg. Pa normale. Ka po shumë tha Hamburg tani tha, shumë në Gjermani Hamburg, tha. në Gjermani. Po është aty si mbretër. Sa e ke pension ti tha? Po, 80.000 lekë, tha, po do të 120 tha. Po di çosh barat tha. E di qa bën me 120.000 lekë muaj në Gjermani apo jo? Po qa flet? Ha e pije rrije. Ju po të kurseni ja 2-3 muaj ande hapni ai kështu ski resort. Qa Se është? janë i bie por. Çu ski ella hapni ai biznes në gjë. Qa kemi? Nejse, Shua, nejse. shua, që rshket në përbor të E, po vështire pas keni, vështire pas keni, me gjithë to premtime.